pjesën e fundit të emisionit do t'ju njojmë me një fotograf i cili në fakt është shqiptar dhe prej kohësh është zhvendosur në Kanada. Në fakt ka bashkëpunuar me shumë personalitete dhe shumë personazhe të njohur të Shqipërisë dhe jo vetëm. Do t'ju njojmë tani me Flamur Ilazin. Ndjekim intervistën e tij ndërkohë që bashkë do shihemi sërish nesër. Kaloni një mbrëmje të bukur nga unë. Mirupafshim. Arti i fotografisë është padyshim ndër më të bukurit që bota njeh. E sigurisht që ky lloj zhanri numëron shumë artistë shqiptar në botë, që shkëlqejnë në çdo shkrepje të tyre. Njërin prej tyre do e prezantoj me ju sot. Ai quhet Flamur Ilazi, i lindur në Kosovë, e tani më prej shumë vitesh i vendosur në Kanada, njohur me fotografinë që në moshë fare të vogël, pasion ky që i ka rënë thellë në familje. E veçanta e këtij artisti qëndron tek fakti që fokusin e ka përqendruar tek fotografitë e dasmave, në një ndër ditët më të rëndësishme për një çift. Bardhësia e fustanit të nuses, lulet, altari, guri i shndritshëm i unazës, e shumë detaje të tjera të mrekullojnë teksa shfleton galerinë. I ftuar në studion e Visionit të pasdites virtualisht, Flamuri tregoi shumë detaje sa i përket vendosjes së tij në vendin e huaj. Për shtatjes, e paharruar të flas për fillimet, shkëndijën e parë. Arsyeja që vendosa që të vendosem në Kanada, në Toronto, është arsyeja parë normal që është gruaja ime, të cila jeton këtu. Pastaj arsyeja tjetër është që gjithmonë kam dashur që punën time ta zgjeroj dhe të punoj me kultura të ndryshme dhe pikërisht Kanada ose pikërisht në Toronto, Ontario zona se ku jam unë, është mbi populluar me kultura të ndryshme të gjitha racave që jetojmë këtu. Mosha që fillova me fotografi ishte mosha 13-14 vjeç. E kam pak si trashëgimin nga xhaxha im. Fillova të punoj me të non-stop, pastaj vëllau në atë kohë ishte në Itali ku dhe mora si dhurat një kamerë që ishte ashtu pothuajses pak profesionale për atë kohë. Dasmat ishin ato që sipas Flamurit e kanë bërë artin e tij më të veçantë. Edhe pse të punosh me njerëz që hera herës nuk e kanë marrëdhënien perfekte me aparatin, është e vështirë. Çifte nga shumë vende të botës, e tradita të ndryshme, i kanë bërë këto realizime edhe më unike, tregoi ai. Ndërkohë që ndau edhe disa momente gazmore gjatë prapaskenave të seteve. Ajo që më bën të ndjehem shumë e mirë në fotografi është pikërisht fotografitë e dasmave. Gjatë kohës, në ndërkohë, këtu në Toronto jam i angazhuar dhe në një studio ku kemi non-stop termine, ashtu maternity dhe shtatë zëna, më falë. Punojmë dhe me bebe, fotografi familjare, mirë po ajo që jam i për mendimin tim që jam i specializuar është në pjesën e fotografive të dasmëve. Në varësi nga kërkesa e çifteve, ka çifte që dëshirojnë që të vinë në studio dhe nuk dëshirojnë shamoll të bëjnë ambientet të mbyllura dhe preferojnë dhe studion tonë. Mirë po, shumicën e rasteve, pasi që dasmat këtu, sidomos në Toronto, sezona e dasmave është një sezon shumë e gjerë, që të fillon shembull prej muajit maj dhe përfundon deri pothuajse në nëntor. Dhe zakonisht çiftet preferojnë që t'i bëjnë në ambiente të hapura, sepse ka parke, ka gjelbrim shumë mirë dhe për atë preferojnë në ambiente të hapura. Është shumë interesante fakti që dasmat shqiptare, dasmat arabe, dasmat turke e kanë ashtu vibe-in pothuajse të njëjtë. Mirë po, janë dasma që duhet të angazhohesh, do të bëjnë të angazhohesh shumë më shumë. Ndërsa dasmat e kulturave tjera, gjithashtu dhe dasmat e indianëve që janë pothuajse 10 lloje të kulturave që i bëjnë ato dasmave, edhe ato duhet të kesh shumë angazhem që do të bje ndoshta gjithë natën të shëndrosh në këmbë. Mirë po, kur kemi dasma nëse janë kanadez ose dasma të italiane, gjermane, janë dasma shumë izi, janë dasma shumë të qeta, nuk është se të bëjnë shumë atmosfera, ashtu të është po thaj si kur të qkojsh në një dark rreth 3 orë, 4 orë dhe aq. Një histori që i kemi shumë interesante që ka ndodhur ndoshta
3 vite, 4 vite, nuk e mbaj mend vitin sakt, për shkak të Covidit ka ndryshuar gjërat dhe e mbaj ishim në Gjilan, në Val i Ranch, ishim duke fotografuar rreth pishinës me një çift dhe gjatë kohës që po i bënim disa fotografi spontane, nusja po este shumë afër pishinës dhe rëshiti dhe ron ujë bashkë me burrin. Mirë po, nuk na ndaloi ajo që ta përfundojmë fotosesionin ose që disponimi i çiftit të bëhet keq ose diçka. Përkundrazi, pastaj i kemi bërë edhe disa fotografi që janë under the water, në ujë ashtu që ishin fotografi shumë të bukura. Sot asaj dite janë ndër fotografit më të bukura që kam bërë. Për atë ne zakonisht i sugjerojmë çifteve që të paktën para fotosesionit, para datës të caktuar që e kanë bërë ata, të kemi të paktën një takim që të bisedojmë me çiftet, të shohim dhe pëlqimin e tyre se çfarë preferojnë, çfarë shije kanë. Mirë, por nëse nuk është mundësia gjatë kohës së fotosesionit, para se të fillojmë, japim pak mundësi që dhe ne të njihemi me çiftin, të kuptojmë pak shijen. Dhe gradualisht mendoj se eksperienca na jep pak mundësi, jep dhe çiftit që të jetë me i lirë kontakti gjatë kohës që bëjmë fotografi, mundohem sa ma shumë që të bisedoj me ta që të jenë shumë më të lirë. Ka vështërsi normale, mirë po nuk është diçka që s'mundemi me ja dalë. Kam pas prej shumë vendeve të botës. Duke filluar, kam pas për shembull gjatë kohës ku kam qenë në Dubai, në Maldive, në Indi, kam pas çifte në Gjermani, Zvicër, Evropë në përgjithësi, po. Tani këtu në pesë që kam ardhur në Toronto, kam pas çifte që kanë udhëtu prej Amerikës dhe kanë ardhur këtu pasi që nuk është edhe shumë larg. Dhe prej Kosovës normal. Në Kosovë do të jem 2 muaj tani në sezon verore, pasi që do jem i angazhuar në Darsma, në Kosovë, Maqedoni, Shqipëri dhe në Maltezi gjithashtu. Në Kosovë mënyra jetesës, lifestyle është pak më i lirë, pasi që njerëzit janë pak më easy. Do shta jemi mësu pak mu me bërë ankesa ashtu të mirë, por lifestyle është shumë më i mirë. Ndërsa në Toronto, lifestyle është pak ma i vështirë, pasi që njerëzit nuk kanë kohë as me dalë me pi një kafe, për shembull. Gjithkush është shumë i nxënë me punën e tij. Ai foli gjithashtu edhe për mundësitë e shumta që ofron Kanadaja për pasionin dhe profesionin e tij, duke mos lënë asnjë moment pas edhe Kosovën, me projekte të shumta të realizuara aty. Shpesh krahas artistëve dhe personazheve më të njohur të medias roz, ndërta Ylli Limani, Luana Vjollca e shumë të tjerë. Mundësit janë shumë më të mëdha. Fillimisht në Toronto dhe blerësohet shumë fotografia artistike, jo si kurse në Kosovë. Mirë po, mundësit që t'jep Toronto e ke shumë më letë, pasi që ke mundesh me bo trajnime, mundesh me bo kurse që ta njohësh fotografinë nga fillimi dhe pastaj për mendimin tim besoj që është më shumë eksperienca që të bën ashtu të fitosh më shumë njohje për fotografi. Në Kosovë dhe Shqipëri po kam punu me VIP tona shumë, ndërsa në Toronto jam në kontakt, në bisedimet, nëse ta shohim nëse është mundësia, me Gashin, që është një reper shumë i famshëm shqiptar që jeton në Amerikë. Mirë po, jemi në bisedime, ta shohim se si bëhet. Me Yllin kam punu gjatë kohës sa isha në Kosovë, ishte në studio tekni për një fotosesion. Pastaj kam punu me Mozik 2 tonë, në Shqipëri kam punu një kohë gjatë me Luana Vjollcën. Kam punu me shumicën e artistëve shqiptarë, po thuaj se kam punuar. Një eksperiencë që të ta veçoja shembull është
për nga mashkujt, ta veçoja që shumë fan jemi punu me yll limonin, është tjep shumë relax gjatë kohës fotosesionit. Pastaj ndërsa nga ana, shembull nga ana e femrave, është knarësi, mirë po është edhe pak gëzon me punu me Leona Fjollësën, sepse shumë detajiste, mirë po ishte shumë mirë, ishte eksperiencë shumë mirë. Po thuaj se jemi në përfundim të situatës së Covid-i, shpresoj që është në përfundim. Po mendoj se njerëzit kanë pritë të dy vjetë që të bëjnë darsmen e tyre, dhe besoj që do të jetë një sezon shumë ngarkuar. Është ka rezervime shumë. Në Kosovë do të kemi pranuar gjithsej 20 rezervime për shkak se dua edhe pak të ndaj kohë për familje dhe miq, dhe për atë.